vre neapurle în Prishtin, unii se përduk azin, ku luftohej për liri, e kërkohej trimërin. Me jashtu pushkët liris, ma jau thep të drej Shqipëris, një bezburit rashëgim, jeta vdekje për qilirin. Lavdi trim rushdi azi, lotin me dhën krenaria, heroj kombi Rushdi Azijaj. Krat djath kishte trimi, agimin e milazimin, milishes nga t'kodër thot, po luftojnë me një